Dolja jote e parë ka qenë, nëse s'gaboj, në vitin 1984. Që aty dikon, mesi 84-ës, fillimin do shta i 85-ës, po aty. Ka më bën mend prej daljes tonë të parë? E mbaj mend një koncert për shembull në kushte aeroporti i Prishtinës, domethënë në fshatin Slatin, ka qenë një sallë, një shtëpi e kulturës, ku bënëm prova për ma tepër se ndoshta një muj me shoqërinë kulturore artistike të asaj kohe rilindja, dhe unë i përgatita vetëm 2 këngë. Po i bjen era Rate Zeza edhe Mori Vjollca që qenë në saksi. Edhe në momentin e fundit, para se me fillu koncerti, atër ka qenë, domethënë, e cenzuruar me gjithë shka, ato që e thash pak më herët, vjen organizatori dhe thot, Afrem nuk u bën kongën po i bjen era Rate Zeza, sepse ka forcat shumëta të policisë të asaj kohe. Edhe dole unë për herë të parë, ishte plota e sallë, Mori Vjollca, më kthejnë 3 herë, 4 herë. Po tash edhe i ri edhe entuziazmi, edhe unë pe pyta s'kën, filloj po i bjen era Rate Zeza, qysh me darë skenës, s'kishte shans, pastaj u mosh plot policë edhe, ka qenë një ndjerë Bedre Qitaku i cili më qiti nga një derë tjetër edhe më qej në atë kohë në isha në PDEV, deri në PDEV dhe shpëtova pe regjimit të asaj kohë, domethënë, janë kone emocionet papërshrushme, pastaj është një detaj tjetër kur dikun vitin 89... A i ki pritë më spari që audienca ko me të pritë ashtë mirë dhe që me njerë ti me shpëty? Ja, definitivisht jo. Se atërë ka qenë ma vështirë? Unë e kam qenë shumë i ri, do më thonë në atë kohë, faktikisht i kom pas dikun 16 vjetë, edhe ka qenë, s'ke mujt me parashiku, do më thonë ka qenë momentum që nuk kese si ta përshkruash, po ka pas edhe momente tjera, për shkak kujtohet vitit 89, kur kanë hyrë masat e dhënshme në televizionin e Prishtinës të asaj kohe, edhe ne ushtruam me shoqërinë kulturore artistike Rilindja për mi 3 muaj. Edhe gëzimi më i madh tash me shku me bleni portesha, me i vjerë, me i këshyro, zot, a vjen dita me shku me dalë në televizor. Edhe ju ka mbajt vetëm dashuria publikut, se definitivist, nuk është që jeni pagu diçka. Jo, më çfarë pagumi, ka qenë dashuria publikut, pastaj si të ri me u promovu edhe imaginoni në momentin e ditës së xhirimit, kur ne dojshëm me shku me ingjizu, faktikisht se në atë kohë s'ka pas xhirime, po ka pas drejt për drejt live ingjizim, edhe pom në gazetën atë kohë, Rilindja edhe Bujkom duket, ka qenë, thot, u fëtën masat e dhënshme në televizionin e Prishtinës. E imagino me të ndërpreja e ondër që ndoshta te ke prit në moshën më të re, po ja që kjo është e keqja, po edhe e mira e këtij profesioni që ne e bëjmë. Afrem, gjithmonë në kohën kur ki fillu karrierën e muzikës, tekstet kanë pas shumë vlerë. Po sot ti vet, a krijon limonada për publikun? Unë e kam ndoshta një përparësi, apo fat ma mirë me thonë, sepse në kohën kur unë kom fillu dhe kur jom kriju, ka pas definitivisht tekste me përmbajtje. Domethënë ka qenë ndjeri Hivzi Krasniqi që kalon nëm në botën tonë, domethënë